Ele está andando na organização de homem, está protestando de direitos sociais, estou reagindo à história, está dentro de bem, mas que saiu, disse. As capas das de homem, nesse colega, as pessoas do Nesse, jo, jo, flasë për pjesëmarrjen edhe mbështetjen, me qënë se kujtove ka në 10 majnë. Ore, kemi në zjerë, që kemi në zjerë me lëzim bashkë, 20.000, 2014, 50.000, 60.000, që ndodhë jazë, umë në 2017, umë në 2017, pra do vazhdojmë me këtë lojë kongoleshme, jo sa dojnë, jo sa zdojnë. Delë sa liberisha, thotë, 5.000 veta në shesë, përko që janë 20.000, Deni gazetë e Edi Rama sot 500 veta dhe ky debat idiot, më faqim ta them, unë nuk kam mund të bëjmë pjesë fare, se jam bërë një herë dhe u kam qenë aty. Sepse këto janë propagandë shumë mediokër. Tani e thelbi është ky. Kjo çështje ndahet te kutitë e votimit. Ti çkosh te kutitë e votimit, duhet të kesh një projekt politik të qartë, një program të qartë dhe njerëz të dur. Unë personalisht kam marr kostat e Bashkimit Lulzim Bashk. Pse? Sepse e bëra për ide, nuk e bëra për Lulzim Bashk. Dhe patjetër që vlerësova ftesën e tij për të kthyer në PD. Pse? Por shkuar te këto gjëra për cilat u kisha luftuar nga 2017 2021, fatkeqësisht me Lulzim Bashën. Por na puçi një rrugë, një ftesë e tij për të hedhur disa hapa dhe patjetër që artikulimi për listat e hapura, për të dy vendin që ka kushtuar. E programi i partisë, vota e migrantëve, mbështetja e SPAK-ut kanë qenë punë që është bërë mirë. Nga Lulzim Bashë i parë dhe në tjera të dyta. Por betejë Sali Berisha nuk është bërë. Dhe këtë betejë, në këtë betejë me Sali Berisha nuk ka munguar asun, as Ekeleti, as Landi, as Rezati. Po pse duhet bëhet betejë me Sali Berisha në kulluri, duhet bërë betejë me Maturancën, me kryeministrin Rama. Kështu e mendon Flamur Noka, po un jam mbi pak mbi atë nivel perceptimi, falë po flas emra. Tash edhe një Ilir. Ne nuk jemi këtu për të shkuar mbas ekonomëve të militantë partisë, ne për të drejtuar partinë. Se për ndryshe do të shkojmë duket duket si munges vetbesimi, duket si munges vetbesimi. Dhe ka të bëjë me perceptimin. Po nëse shef Berishën ende si kundërshtar politik dhe jo kryeministri Rama ka i gjë që shkon. Edhe një për çështje vetbesimi këtu kam qenë tek pull për ballë të dy ose aliut. Jo, s'po flas për ju kulluri, jo, nuk po flas për ju konkretisht. Po flas për ish Partinë Demokratike Zyrtare për zotin Basha konkretisht, se ai ishte kryetari. Edhe një herë, ne kishim dy betejë për të bërë, njëkohësisht, edhe me Ramën dhe me Bashën. Kjo betejë nuk u bë. Dhe kryesisht për fajin e zotit Basha, po ta them sot troç. Sepse ne kemi qenë në studio, kemi qenë duke debatuar dhe me njerëz të Ramës dhe me njerëz të Berishës. Basha 4 muaj nuk doli askund. Më fal tash se po i them sot për të parë se nuk kam dashur ta hap këtë debat. Por me që ka shkuar. I dim. Më mirë fokusohemi tek Partia e Re, i dim gjitha këto. Po pra, jo pra se po ja them, Ergysit jo më kot erdhën në fytyrë. Ne ishim të gjithë dhe kryesia sot. Të lutem, ta marrë. Një sekond. Me që thekte, jo më sa për... Shiko, unë gjatë gjithë se kohë kam kritikuar zotin Basha pse nuk ka dalë të godasë zotin Berisha. Dhe ju aty keni qenë se keni goditur tash, më fal. Un kam qenë, kam bërë me Lan Beku, kam bërë debat. Sa që kemi goditur. Ka thonë vetë, erdhi dita të debat bashkë. Edhe një, kës kam goditur. Un s'kam goditur sa libër. Mos më personale, po jo, ti dal për kë goditur. Beku s'ka goditur. Po nuk. Asgani, Lan, më fal, po ti grup një tani njerëz aty. Pra un po them nuk keni bërë aksion në burg, domethënë tash nuk keni pasur domethënë nuk e sigurisht në fafën media në thënë në burg, por nuk është e mjaftueshme kjo. Duhet denoncohet, duhet denoncohen lidhjet, veprimet që janë bërë. Më fal, ja themi gjë tjetër. A themi gjon? Ai dha Lindita. Ai dha Lindita Nikola për çfarë duash ti? Më fal, një sekond. Ai dha Lindita Nikola, ai dha mandatin Berishës tani, para sa ditësh, sa javësh, 3-4 javësh. I dha mandatin, kush nga ju bëri reagim? Askush, vëlla. Pra do të thonë këtu ndodhin gjëra edhe nuk reagon njëri as Basha, kush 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 kush. Ne s'ke bërë akim për të punën, po sa kemi folur ne bashkëpunimin në një sekond, një sekond. Ora po Lulzim Basha shkon në një deputat për parlament. Po sa sekond. Një sekond, një sekond. Dëgjoj, jam dëgjoj, jo më, ta them se dëgjoj për Vargu sot një. Kur nuk ka shkuar grupi parlamentar të heqë mandatin Sali Berisha, ka mkuar 3 ditë para mbledhjes kryesie. Te kryetari i partisë ka thënë do shkojmë patjetër. Më fal që ta them. Më fal që them, nuk po them gënjeo. Po nuk e bëni. Ne kam dalë publikisht aty ta bëj një gjë të rrugës. Edhe një herë, kur. Po jam ata marrë unë çikën, do blesh marrë. Unë thash vetë që ai se bëri, po se bëta si. Po një sekond, një sekond. Kush se bëri? Unë kam dalë, kam thënë gabim i rënd. Do të shkojmë, kam marrë angazhim orë, dy ditë para kam thënë deputet tan do shkojnë ti arsosh isha deputet. Sos mund shkoj ti marr kartën e deputetit diku të shkoj vetë. Nuk jepet borxh. Më kupton mandat. Unë jam deputet. Unë kam pas për detyrë, një sekond. Unë kam pas për detyrë
si sekretar mërdojnë publikun, të komunikoj me publikun. Dhe besoj të tyre në tjeme në faqë, po theme kam bërë relativisht mirë. Po theme kam shkurqyre, se në basa aqë kapacitet kam si pas bëkujt, po kam qenë aty për ditë, bides më shumë se shpakon. Deklarat zyrtare të Partisë Demokratike të re, jo të vullës, qaj bje tjetë, se di ma qarë është e dhesh. Edhe një, më në skemë, se kemi kru partinë në komë, O zotri, po thënë, s'kam pushoj ditë dhe pa qenë për të zyrtare. Ok, vazhdo, vazhdo. Argus, që se do kape me lafe, të ashtë, jo, s'du të presë, vazhdo. S'kam pasë ndim. Bile se jam bërë i losëm për në herë dhe për njerëzit, për media se kam folë në 5-6 në javë. Për to gjëra kam folë, s'kam folë për yjet në dhe... Të njerëzit, ti ma merë personalin, vla, o, kullur, se unë nuk gjek, kullur, nuk po të them. Të gjithë kam folë. Të gjithë kam folë. Kullur, bravo, vlas. Të gjithë janë shpreh për këtë çështje. Ku mulla hape, hape Facebook-un e këtyre. Hape Facebook-un e Alibes s'ka reagim. E kam hapur, la kam pa ditën që u bë, thash kush po reagon, asnjëri s'reagoi. Edhe një. Po flasim për Facebook, tash për reagime politike. Se reagimet mban media. Po ajo është duan ta përdorin nëse ti shkon një stall se nuk dorë të chat, çka u kupton? Ore, unë nuk kam TikTok për shkakun, po nuk më akuzon se jam opozitor në këtë punë. Është thon në çfarë platforme flet. Nëse kam flasë në media, nuk flas mund të shfaqesh Facebook. Unë media mund të sen media kur je ftuar është gjë tjetër, kurse kur bën qendrim zyrtar është gjë tjetër, kur del deklaratë po shtyp ose del mban qendrim. Del valla, do të thonë del para media, del Facebook është një mënyrë, është thjesht një vend ku deklarohet qendrimi, kaq. Na 2 shtatori deri në 11 qershor kemi qenë prezent. Nga 2 shtatori deri në fund janarit kryetari s'ka dalë asnjëherë në media dhe ja kemi kërkuar vazhdimisht në kryesie, sepse kryetari i partisë ka një rol një fjalë më shumë se kjo. E dyta, nuk ka qenë e këndshme që ne të përplasim ball për ball në studio në debate me gjithë njerëzit e mendimit, dhe kryetari i partisë i vinte keq për Sali Berishën më shumë se si vinte keq Argita Markesi. Edhe kjo nuk ka shkuar dhe ka rënë sy edhe të antarësia të militantëve të partisë, nuk ka qenë serioze. Se ti kur del betejë zotëri, tjetri të gjuan me pushkë dhe ti të gjuan me pambuk, nuk jem betejë realisht. Dhe këto gjëra, këto debate janë bërë brenda dhe kemi dhënë gjithkohën dorë zotërisë. Tani iku kjo, me datë 11 u marr vendimi i gjyqit. Tani çfarë do bëjmë? Ne nuk duam të bëjmë parti pa bashkë. Ne donim që e kjo trup të vazhdojë si trup e tëra dhe të kalojë në procedurë të rreth krijimit të partisë. Tani na del se çka një parti që nuk ekziston askund era atlantike ku mos ka pikush. Tani këto protagonizma personal nuk i shërbejnë kësaj gjëje dhe kësaj trupe politike. Sepse zotëri i dashur, ne sot nuk kemi parti. Dhe ja pa të, më pas do ta kuptosh tani më le ta marrojmë atë. Jo, vazhdo s'ka. Kam dalë, kam thënë mbledhje pa kryesis. Në mbledhje pa kryesis kam thënë, nuk kemi kryetar partie, nuk kemi parti, ashtu nuk jam asaj tamë republikut. Me datë 11 nuk kemi më parti automatike nga 11 e mbas. Jemi një grup njerëz me vullnet përbashkët që duhet të materializojmë në një projekt politik. Unë shikoj që këtu ka dy shpeci. Shpecia e një grupit që jemi ne e do partinë ta bëjë nesër, para tjetër do të rrinë për dyert e gjykatave. Në gjykatat që dominon e Tiranë me Celebration, duan të fitojnë gjyqin gjykat lart pasaj në apel e ku ta diun me çfarë. Që rrezikojmë, ta lëmë këtë grupin njerëzish në rrugëve në për dyert e gjykatave dhe në 2025 mos kemi mundësi të zgjidhë. Tani kush e do këtu ta bëjë? Mos bëhet rekurs. E pa punën si Argus, që ti jemi qartë, që ti jemi qartë, do mendimin ti personal. Për mua s'do të bëj fare, dhe ja kam thënë. Sepse është e pashpresë, për mua jo, nuk do të bëj. Është e pashpresë. Sepse vendimi i gjykatës apelit është i formës për 1, është marrë mbas sugjerimit të gjykatës lartë 2, detyra që i ka dhënë, dhe nuk mund, shanset janë pothuajse zero që të ketë dyshim vendimin. Për më tepër, që tu ka dhënë gabim logjik zotit Basha, në qoftë se gjykata apelit janë kapur nga Sali Berisha dhe Edi Rama.